Përshëndetje të gjithë ju që po na ndiqni, faleminderit së bari që jeni bërë pjesë e këtij webinari. Në fakt për herë të parë EPPC Albania në Kosovë realizojnë këtë webinar duke nisur kështu një cikël për 12 webinaresh. Do të jemi pranjosh çdo muaj, do të jemi më aktiv tashmë siç edhe ju kemi përtuar në rrjetet sociale për t'ju qëndruar më pranë, për t'ju ardhur në ndihmë informacione nga më të ndryshmet rreth punësimit. Siç e shikoni, tashmë është afishuar tema për cilën ne sot do flasim, sigurisht një njohur edhe në rrjetet tona sociale edhe na keni pyetur shumë, në fakt keni qenë ju që e keni sugjeruar. Si të shkruajmë një CV fituese? Në fakt duket një pyetje sa e lehtë por aq edhe e vështirë. Zgjodëm këtë temë pikërisht edhe për shkak të shumë problematikave që hasim në jetën tonë të përditshme. Le të themi në punë, CV-t që marrim, sigurisht jemi një kompani punësimi dhe CV-t që ne marrim janë të shumta, mund të themi arrin mbi 600 aplikime në një muaj, kështu që ka CV të cilat bëjnë diferencën nga të tjerat. Pikërisht për këtë do t'ju flasim ne sot. Shkurtimisht, ndoshta shumë për ju na njohin, por për ata që nuk na njohin, EPPC Albania për asistencën tonë në shërbimet të ndryshme të burimeve njerëzore. Sigurisht jemi prezent me punësimin, ku bashkëpunimet tona janë shumë të suksesshme në kompani shqiptare apo të huaja për pozicione nga më të ndryshmet, duke nisur nga niveli specialist deri në nivelet drejtuese menaxheriale, po ashtu ofrojmë shumë aktivitete të tjera zhvillime stafi, si trajnime, ritrite apo shumë të tjera. Le të ndalemi tashmë tek tema që kemi zgjedhur për sot. Pse pikërisht kjo temë? Është shumë e rëndësishme në fakt të kuptoni pse duhet të keni një CV cilësore dhe pse CV-ja juaj duhet të bëjë diferencë. Ndaj në përfundim të këtij webinari, sigurisht diçka do keni marrë me vete dhe do të aplikoni në CV-t tuaja. Duhet keni parasysh gjithashtu që punëdhënës të ndryshëm, kompani të ndryshme kanë pritshmëri të ndryshme për kandidatët që ata kërkojnë. Ndaj dhe çdo CV duhet t'i përputhet apo duhet t'i përshtatet një punëdhënësi të caktuar, një kompanie të caktuar për pozicionin për cilin ju aplikoni. Duhet të dini ato strategjitë, ato le të themi sekretet çfarë e bën CV-n tuaj impresionuese, pse duhet zgjedhur CV-ja juaj, pse duhet të zgjidheni ju për të takuar në një intervistë për një pozicion vakant pune. Shumë e rëndësishme të cilën normalisht do ta theksojmë dhe do ta them një herë pas here, këtë ju a them edhe kandidatëve në intervistë që CV-ja juaj duhet të përshtatet me pozicionin për të cilin aplikoni. Por do të flasim për gjatë këtij webinari më tepër për këtë. Gjithmonë duhet të keni një sy kritik për CV-n tuaj, asnjëherë të mos jeni të kënaqur dhe her pas here të përgjithsoni CV-n tuaj, pra të mos mbani një CV stok dhe atë ta dërgoni vit pas viti në kompani të ndryshme. Duhet të identifikoni aftësitë tuaja dhe cilësitë tuaja personale, çfarë ju bën juve të veçantë, çfarë ju dallon juve nga të tjerët, dhe në përfundim të këtij sesioni uroj që dhe ju të hartoni dhe të shkruani CV-n tuaj fituese, sepse sigurisht mundeni. Çfarë ju ofron CV-ja? Është thelbësore në fakt të dini që CV-ja nuk ju ofron një vend pune. Gjithçka çfarë CV-ja ju ofron ju është thjesht një takim me punëdhënësin. Pra një CV duhet të bindë punëdhënësin që ju ja vleni të intervistoheni. Më pas jeni ju në takimin direkt me punëdhënësin apo me rekrutuesin që do shisni veten edhe do fitoni atë vend pune. Dhe që CV-ja të bindë punëdhënësin për t'ju takuar, CV-ja juaj duhet të shpreh dëshirën për punë, pra që ju jeni të motivuar mjaftueshëm për të bërë punë. Duhet të shpreh gjithashtu që ju mundeni, pra ju keni të gjitha njohuritë e duhura, të gjitha shkatësitë, aftësitë e duhura, keni marrë eksperiencën e nevojshme për ta bërë këtë punë dhe dini ta bëni këtë punë më së miri. Por gjithashtu shumë e rëndësishme është dhe përshtatja. Pra, nëpërmjet CV-s tuaj ju duhet të dëshmoni që i përshtateni kulturës dhe kërkesave të mjedisit të punës. Pra ju jeni më i miri dhe më i përshtatshëm për atë vend pune dhe për atë kompani.
Por çelësi për një CV fituese sigurisht që janë evidencat. Evidencat e vetëm evidenca janë ato që ju duhet të përdorni në CV-n tuaj. Shpesh le të themi unë kam hasur raste të aplikantëve të cilët në CV-t e tyre shkruajnë tek pjesa e eksperiencave thonë vetëm që kam punuar 2 vite në sektorin privat. Kjo mua si rekrutues nuk më tregon asgjë. Pra ke punuar 2 vite në sektor privat, por nuk më thua asnjë gjë se ku ke punuar, në çfarë kompanie ke punuar, në cilat vite ke punuar dhe çfarë pozicioni ke mbajtur aty. Kështu që vetëm nëpërmjet evidencave, duke qenë sa më saktë dhe sa më koncis, ti më transmeton një informacion mua. Pra, kam punuar 2 vite në biznes privat, nuk i tregon asnjë gjë një punëdhënës, një rekrutuesi. Përpara se të dërgoni një CV apo të kryeni një aplikim, është shumë e rëndësishme që të jeni të informuar paraprakisht. Çka do të thotë që kur lexoni një njoftim pune, një përshkrim pune, duhet ta lexoni me shumë kujdes. Janë kriteret të cilët tona. Kompania për cilën ju aplikoni dhe cilat janë nevojat në këtë pozicion. E kontaktit. Pra në CV duhet të përfshihen të gjitha detajet e kontaktit le të themi të dhëna tuaja sa më sakta. Do të shohim pas pak më në detaje secilën pjesë të saj. Duhet të përshkruani dhe të përfshini një profil tuaj që i shpjegon punëdhënësit potencial se çfarë merr nëse ju blen ju. Pra, në thelb, ajo çfarë ju bëni në një takim apo në një, le të themi në një intervistë, është një transakcion. Pra ju duhet të shisni veten tuaj, nga ana tjetër punëdhënësi kërkon që të blej, le të themi kandidatin më të mirë. Kështu që ju takon ju që të shisni veten më së miri. Duhet të përfshini historikun e punës tuaj, pra të gjitha eksperiencat e punës që keni pasur, mundësisht paposhtë që të pashpjegueshme për atë që e lexon, pra për rekrutuesit. Duhet të theksoni arritjet tuaja dhe përgjegjësitë e rëndësishme, pra në secilin pozicion pune çfarë përgjegjësish keni mbajtur, duke i përshkruar shkurtimisht cilat kanë qenë arritjet tuaja, cilat janë aftësitë tuaja, apo kualifikime të mëtejshme që mund të keni, të gjitha këto në lidhje me profesionin tuaj apo me pozicionin për të cilin aplikoni. Ndërkohë, ju kërkoj ndjes Ndërkohë, ka dhe shumë elementë të tjerë të cilët nuk duhet i përfshinen në CV. Dhe nga eksperjenca, sigurisht që kemi parë edhe raste në të cilat shumë gabojnë, normalisht sa më shumë le të themi të aplikoni aq më shumë dhe do të mësoni edhe nga eksperienca juaj. E para njëherë referencat nuk duhet të përfshihen në CV-n tuaj. Sigurisht ato duhet të vjen në dispozicion vetëm në rast se ju kërkohen nga punëdhënësi. E mira është që nga çdo punë ku ju largoheni të merrni referenca, ti keni ato në çdo rast që mund të kërkohen, por jo të vendosen menjëherë në CV, pasi ju CV-n e dërgoni në shumë vende pune, e dërgoni në shumë kompani, kështu që nuk është e nevojshme le të themi që të ketë referenca për çdo kompani.
Arsye largimit nga punët e mëparshme, nuk keni pse të përshkruani në CV-n tuaj arsyet se pse jeni larguar nga një kompani, pse jeni larguar nga një punë. Të gjitha këto i takojnë, le të themi, intervistës apo bisedës nga afër me rekrutuesin. Statusin tuaj martesor, as këtë nuk keni pse vendosni, apo numrin e fëmijëve, pra i martuar me 2-3 fëmijë, apo beqar, nuk është e nevojshme t'i vendosni këto, sepse të gjitha këto të dhëna janë për t'u zbardhur apo për t'u sqaruar në një bisedë nga afër. Një tjetër vendosni një foto në tuaj, e rëndësishme është që të jetë një foto sa më etike, pra të dukeni sa më profesional në foton tuaj. Një foto selfie nuk bën vend në një CV, apo një foto e gjithë trupit në këmbë apo në peizazhe të bukura nuk ka vend në një CV, kështu që duhet jeni sa më profesional me foton tuaj që vendosni në CV. Besimin tuaj fetar, nuk keni pse ta vendosni, hobet dhe interesat po ashtu, apo çdo gjë tjetër që mund të ngrej pikpyetje në sytë e një punëdhënësi potencial. Pra çdo informacion që ju mendoni që mund të jetë i rëndësishëm për punëdhënësin për ta ditur, por që këshillohet që të mos vendoset në CV, më mirë mos e bëni këtë dhe mund të diskutoni të gjitha gjërat nga afër me rekrutuesin tuaj. Pjesët përbërëse të një CV-je janë 5 seksione më të rëndësishme, duke nisur me informacionin personal, me eksperiencat e punës, arsimimin, aftësitë tuaja, apo edhe të tjera të dhëna siç janë për shembull aftësitë kompjuterike, punët vullnetare që keni bërë, çmimet e gjitha me radhë. Le të ndalemi një nga një tek secila. Informacioni personal. Kjo është shumë e rëndësishme, duke nisur me emrin dhe me mbiemrin që duhet jetë i plot, pra jo të shkruani një emër me shkurtime apo një pseudonim tuaj, normalisht do të jetë emër mbiemër i plot. Adresa, e cila duhet jetë një adresë e përditësuar. Për shembull, ju mund të keni lindur në Vlorë dhe në CV-n tuaj mund të ekzistojë ende si adresë vendbanimi juaj në Vlorë, por ndërkohë mund jeni zhvendosur në Tiranë dhe tashmë jetoni në Tiranë. Dhe për sa kohë që kërkoni punë në Tiranë, adresa juaj duhet jetë e përditësuar, kështu që kjo i tregon punëdhënësit që ju jeni i disponueshëm dhe le të themi jeni prezent në të njëjtin vend qëndrim si dhe kompania. Numri i telefonit, na ndodh shpesh që aplikantët bëjnë gabime në numrin e telefonit, vendosin një numër mangut apo vendosin një numër telefoni që nuk e kanë aktiv dhe kjo e bën shumë të vështirë lidhjen apo kontaktin mes rekrutuesit dhe kandidatit. Kështu që përpara se të dërgoni një aplikim, para se të dërgoni CV-n tuaj, kontrolloni edhe një herë me shumë vëmendje numrin e telefonit, nëse është i saktë, nëse është numri juaj aktiv. Po ashtu dhe adresa e-mailit, duhet të vendosni një adresë e-mailit të cilin ju aksesoni, mundësisht jo emailin e punës tuaj, por emailin tuaj personal dhe email të cilin ju e përdorni në mënyrë të vazhdueshme, sepse mund të ndodhë që një ftimi për një intervistë pune mund të vini përmjet emailit, kështu që duhet të keni të aksesueshme këtë adresë. Dhe një shembull, përse i takon pjesës së informacionit personal, emër, mbiemër, adresa, numrin e telefonit dhe emailin. Tek adresa e emailit duhet të bëni kujdes që të jetë një adresë emaili serioze, mundësisht me emër mbiemër tuaj. Pra, jo pseudonime apo jo epitete, jo emrat e tjerë me cilët ju thrasin le të themi të afërmit tuaj, por më profesionale do ishte emër mbiemër juaj. Eksperiencat e punës, ky është seksioni më i rëndësishëm, sepse normalisht nëpërmjet këtij seksioni ju mund ta shisni veten tek një punëdhënës aktual. Keni parasysh që një departament i burimeve njerëzore ka pafund emaile për të lexuar, ka pafund CV për të lexuar, kështu që ajo çfarë bëjnë le të themi rekrutuesit apo punëdhënësit, kërkojnë vetëm disa gjëra kryesore dhe arrin të skanojnë një CV vetëm në 6 sekonda duke parë titujt kryesor të vendeve të punës, pra çfarë pozicionesh pune keni mbajtur në kompanitë ku keni punuar më parë, çfarë aftësish
specifike keni, pra në bazë të eksperiencave të detyrave që keni mbajtur, çfarë aftësish keni fituar, si dhe kualifikimet përkatëse, pra ju mund të keni bërë le të themi kualifikime, trajnime apo arsimime të mëtejshme, të gjitha këto në funksion të pozicionit për cilin aplikoni. Duhet jeni të kujdesshëm që t'i qëndroni formatit çfarë, ku dhe kur. Që do të thotë, për sa i takon eksperiencave të punës, çfarë keni bërë, pra cili ka qenë pozicioni që ju keni mbajtur, çfarë detyrash keni mbajtur, ku, në cilën kompani e keni dhënë të kontribut, në cilën kompani keni punuar, dhe kur, është shumë e rëndësishme të specifikoni mundësisht sa më sakt periudhën kur ju keni punuar. Më e mira do ishte të specifikoni muajin, vitin, pra kohëzgjatin me muaj dhe me vit, dhe të jeni të kujdesshëm që këto periudha ti mbani mend, sepse normalisht do të pyeten edhe në intervistë për çdo detaj të CV-s. Kështu që le të themi ajo çfarë ju do të artikuloni në intervistë do të përputhet me ato çfarë ju keni shkruar. Gjithashtu aftësi që përfshini në CV-n tuaj duhet të lidhen me aftësitë e kërkuara në punën që kërkoni. Ju mund të jeni për shembull edhe një pianist shumë i mirë, mund të jeni edhe një fotograf shumë i mirë, por ndërkohë po aplikoni për një vend pune si ekonomist. Kështu që aftësitë tuaja apo çdo punë tjetër që ju bëni për pasion, për hobi, nuk ka lidhje me punën për cilën aplikoni. Kështu që qëndroni sa më shumë profilit profesional për cilin dërgoni të CV. Dhe shumë e rëndësishme rendi. Rendi duhet të jetë kundër kronologjikë. Pra, dhe një shembull konkret, për shembull, çfarë ke bërë në një kompani? Kam punuar ekonomiste. Ku kam punuar? Tek EPPC Albania në Kosovë. Kur kam punuar? 2017-2019. E mira është që të përcaktoni edhe muajt. Për shembull, shtator 2017 deri në prill 2019. Si dhe detyrat, pra çfarë keni bërë? Keni kujdes që tek detyrat të mos zgjateni shumë. Pra, nuk është e nevojshme që të listoni 10 apo 11 apo më shumë detyra që keni mbajtur, sepse sigurisht të gjithë në një kompani përfshihemi edhe në detyra të tjera gjatë një dite. Të gjithë ndihmojmë dhe kolegët apo bëjmë një themi edhe gjëra të tjera përpos asaj që na takon. Kështu që ju duhet të qëndroni vetëm detyrave tuaja le të themi më madhore apo më kryesore, më impaktuese në kompani. Për të vijuar më tej me arsimimin, sërish duhet kemi parasysh çfarë, ku dhe kur. Pra tek arsimimi juaj duhet të jetë një këto detaje. Çfarë studimesh keni mbaruar, pra çfarë programi keni përfunduar në studimet tuaja, ku keni studiuar, pra emrin e plot të fakultetit të universitetit, dhe kur, pra periudhën se kur keni studiuar. Keni kujdes që të vendosni vetëm titullin e fundit ose dy titujt e fundit të fituar në shkollë, universitet, për shembull studime bachelor apo master, apo studime pas universitare. Por mos shkoni më tej, nuk është e nevojshme që të vendosni emrin e shkollës së mesme apo shkollës 8 vjeçare, kështu me radhë. Pra studimet të mëhershme nuk bëjnë punë, sepse nuk janë në funksion të gjithë kësaj. Kështu që mjafton thjesht universiteti, pra studimet universitare apo pas universitare. Kjo është e mjaftueshme për punëdhënësin, sepse çfarë është më e rëndësishme pastaj është eksperjenca punës. Ja dhe një shembull konkret, çfarë ke studiuar? Master profesional në kontabilitet. Kur? Nga viti 2015 në vitin 2017 dhe ku? Në Fakultetin e Ekonomisë Universitetit të Tiranës. Këtu sigurisht mund të shtoni dhe studimet bachelor me po të njëjtat të dhëna, por mjafton vetëm këto 2 pika, këto 2 programe studime. Gjithashtu, më tej mund të shkruani apo të shënoni edhe certifikime që mund të keni marrë, për shembull në rolin e punës si ekonomist, mund të bëj punë certifikata një programi financiar, certifikata e njohjes së gjuhëve të huaja, apo shumë le të themi certifikata apo kualifikime të tjera të cilat ju shërbejnë për punën. Por mos harroni që këtë ta përfshini thjesht në CV duke e përshkruar. Nuk është e nevojshme që bashkë me CV-n të tregoni të gjitha certifikatat apo diplomat që ju keni marrë. Këto nuk janë të nevojshme në një hap zero, pra në hapin fillestar, në hapin e aplikimit apo dërgimit të CV-s tuaj. Mjafton thjesht i përshkruani ato
duke shkruar, le të themi, titullin e certifikatës që keni marrë, kur e keni marrë, kush e ka lëshuar atë. Dhe gjithmonë duhet të jetë në përputhje me pozicionin për të cilin aplikoni. Ju mund të keni bërë një kurs muzike, por kjo nuk i shërben punës tuaj si ekonomist. Dhe aftësitë të tjera, sigurisht dhe këto janë shumë të rëndësishme për të shënuar në një CV. Bëni kujdes që të mos shkruani fjali, le të themi gjëra klishe, të cilat thuhen dhe stërthuhen nga të gjithë. Sigurisht ne jemi të ndryshëm, edhe secili ka të karakterin e vet, secili ka një sjellje specifike në punë. Nëse keni, le të themi, pak eksperiencë, keni punuar diku, sigurisht diçka keni vënë re tek vetja, keni arritur që ta njihni veten tuaj, cilat janë pikat tuaja më të forta, dhe mjafton që të listoni 2-3 gjëra kryesore që ju karakterizojnë ju në ambientin e punës. Nuk ka nevojë që të keni një listë të gjatë, le të themi, me shumë aftësi të cilat ndoshta edhe mund mos i keni. Dhe kjo është lehtësisht e dallueshme, sepse në intervistën që ju do të zhvilloni më pas me rekrutuesin tuaj, sigurisht të gjitha këto dalin në pah edhe në një farë mënyre mund të dilni edhe gënjeshtar për gjërat që ju keni thënë. Kështu që bëni të kujdesshëm në ato çfarë thoni, qëndroni sa më të sinqert, mos shtoni informacione të cilat janë të pavërteta. Për shembull, shpesh shohem që tek gjuhët e huaja shumë aplikantë vendosin nivelet më të larta, anglishtja C1, italishtja C1, por ndërkohë ndoshta në një bisedë me rekrutuesin ju e keni të vështirë që të komunikoni. Kështu që në këtë pikë, le të themi, situata e krijuar nuk është fort e këndshme, sepse kjo tregon, kjo i lë të kuptojë rekrutuesi që ju keni gënyer në këtë pikë të CV-s tuaj. Por çfarë duhet mendoj kur rekrutues më pas për të tjera informacione që ju keni dhënë në CV? Sa i sinqert keni qenë ju me informacionet e tjera që keni dhënë në këtë CV. Kështu që jeni sa më të sinqert duhet jeni vetvetja. Sa e gjatë duhet të jetë CV-ja juaj? Kemi parë CV nga më të shumëshmet. Nga CV vetëm një faqe deri në CV edhe 5 faqe. Keni parasysh një gjë. CEO e Yahoo-s, Marisa Mayer, ka një CV vetëm një faqe. Pra ajo është CEO, është drejtuese e një kompanie kaq të madhe dhe CV-ja e saj është vetëm një faqe. Kështu që edhe ju mos mirëni mund të tregoni gjithçka çfarë keni për të thënë për veten tuaj në vetëm një faqe. Sigurisht nëse po filloni karrierën tuaj, mund të keni pak eksperjenca, apo edhe nëse keni, le të themi, disa vite eksperiencë, mund të keni edhe më shumë vite eksperiencë, 2 faqe mund të ishin më së të mjaftueshme. Kështu që mos u zgjasni shumë në detaje të panevojshme. I jepni gjërat kryesore në CV-n tuaj dhe çdo gjë tjetër më pas mund t'ia lini takimet apo bisedës drejt për drejt me rekrutuesin tuaj, me punëdhënësin potencial. Çfarë do bëni me CV-n tuaj? Okej, e përpiluat CV-n ashtu siç duhet, e keni gati, identifikoni shumë pozicione vakante pune, mjafton të hapni, le të themi, të gjitha portalet e punës ato çdo ditë janë të mbushura me oferta pune, me pozicione vakante, por keni kujdes, ju nuk mund të përshtateni në çdo pozicion pune. Keni krijuar një profil, sado le të themi ende fillestar, apo sado jo i pasur të jetë profili juaj, apo qoftë i pasur, sigurisht nuk mund ta gjeni vetëm në çdo vend pune. Do të lexoni me kujdes çdo njoftim pune, shikoni kërkesat që ata kanë, shikoni detyrat që do mbahen, dhe më pas le të themi bëni atë krahasimin se sa ju mund të gjeni veten tuaj, por sa dhe kompania mund të marrë nga ju në një marrëdhënie pune të mundshme. Kështu që dërgoni CV-n tuaj vetëm në vendet vakante në të cilat ju e gjeni veten. Ndërkohë, pasi keni aplikuar, sigurisht që dëshira për të parë nëse është marrë apo nuk është marrë, apo çfarë po ndodh me aplikimin tuaj është shumë e madhe dhe ndoshta mund të telefononi apo mundoni që të futeni në kontakt me kompaninë ku keni aplikuar. Kjo nuk është shumë e rekomandueshme në fakt, sepse e para një herë ju mund të merrni një feedback nga ana e kompanisë ku keni aplikuar. Ju mund të merrni një email që aplikimi juaj është marrë. Edhe nëse nuk e merrni këtë, mund të prisni pak kohë. Keni parasysh që punët në zyrë janë të shumta.
Ndonjëherë nuk na mjafton ajo dita 8 orare e punës, ka shumë gjëra urgjente për të bërë, sigurisht edhe nevojat për staf janë, por ndonjëherë merr pak kohë shqyrtimi i CV-ve të marra. Duke marrë parasysh edhe numrin e shumë të aplikimeve, sigurisht që ata të burimeve njerëzore janë njerëz, kështu që kanë ata atë nevojën e tyre për të marrë kohë edhe për të shqyrtuar edhe për të konsideruar të gjitha CV-t e marra. Mund të prisni, optimalja mund të ishte 2 javë, ndoshta pas 2 javësh edhe mund të bëni një telefonat thjesht për të pyetur nëse CV-ja është marrë apo jo. Shumë e rëndësishme është edhe formati në të cilin ju e dërgoni CV-n tuaj. Shpesh herë vijnë formate të cilat për një rekrutues është e pamundur t'i hapin ose kërkojnë akses me adresa juaj e emailit. Më të rekomanduarat janë formatet Word dhe PDF. Këto janë formatet standarde, të cilat janë shumë të lehta edhe për të ruajtur, edhe për të shkarkuar, ndërkohë bëni kujdes me emërtimin. Emërtimi i CV-s tuaj duhet të përmbajë emrin dhe mbiemrin tuaj. Shpesh në marrim CV të emërtuara CV-ja ime, CV në shqip, CV në anglisht apo CV titi me shkurtime emrash. Keni parasysh që 100 CV në ditë mund të ruhen nga një rekrutues, kështu që më e mira është që CV-ja juaj të jetë e emërtuar me emrin dhe emrin tuaj, kjo tregon dhe seriozitetin edhe profesionalizmin tuaj. Mos harroni, ju a thamë në fillim që CV-ja ju siguron vetëm një intervistë, kështu që jeni ju ai që do të shisni veten tuaj më pas. Janë aftësitë tuaja të komunikimit, është aftësia juaj prezantuese, qëndrimi juaj në intervistë që më pas mund t'ju siguroj një vend pune. Por CV-ja ju siguron që ju të keni mundësi që të bisedoni apo të jeni në ambientet e kompanisë ku dëshironi të punoni. Dhe duhet jeni të përgatitur për të mbështetur verbalisht gjithçka që keni shkruar. Ajo që ju thash dhe pak më parë që duhet jeni të sinqertë dhe të vërtetë në ato që shkruani, sepse edhe në takimin direkt, në takimin ballë ku ballë me rekrutuesin, me punëdhënësin potencial, ajo çfarë bëhet në fakt është një vërtetim i asaj çfarë ju keni shkruar dhe asaj çfarë ju thoni verbalisht. Nëse rekrutuesit konstatojnë që ju në një pikë të CV-s keni dhënë një informacion të egzageruar apo jo të vërtet, aty besimi i rekrutuesit apo le të themi opinioni i tij për ju nuk është se do jetë aq i mirë. Kështu që jeni të përgatitur për gjithçka që keni shkruar. Mos harroni që një CV duhet ju përfaqësojë ju, përvojën tuaj dhe çfarë vlere mund t'i shtoni një organizate. Ju a tham edhe po ju a themi le të themi disa herë këtë që CV-ja juaj duhet të përshtatet me një vend pune, kështu që në momentin që shikoni le të themi disa vende vakante me disa ndryshime të vogla nga njëra tjetra për sa i takon kërkesave apo detyrave të punës, por që ju përshtateni në të, e rëndësishme është që CV-ja juaj të jetë komplet e përputhshme me kërkesat e këtij vendi vakant. Kështu që duhet të keni një CV të përditësuar, nuk duhet të dërgoni një CV të kohëve më parë, duhet të jetë informacioni sa më real, sa më koherent, dhe sigurisht mund të keni disa variante CV-sh për t'ju përshtatur vendeve të ndryshme të punës ku ju e gjeni veten. Vërtet kjo mund të kërkojë pak kohë, mund të kërkojë pak përpjekje, por në fund të fundit ja vlen. Na kanë ardhur në fakt shumë pyetje, qoftë në email apo edhe tani direkt. Ju falenderojmë shumë që po na ndiqni në fakt. Lidhur me pyetjet që na kanë ardhur. Një shqetësim në fakt na ka shkruar nëpërmjet emailit Danieli që na thotë nëse kemi bërë për shembull shumë puna fatshkurtra, çfarë duhet të përfshim në CV, sepse normalisht shumë puna fatshkurtra në një CV japin sinjal për një person të paqëndrueshëm në një vend pune për një person. Dhe sigurisht kompanitë, siç ju thash, blejnë kandidatët. Pra për kompaninë në momentin që ju punësojeni jeni në një farë mënyrë në hapat e parë jeni një kosto. Kështu që deri në momentin që ju të vërtetoni që vërtet ja vleni edhe do jeni një investim për kompaninë.
Nëse keni shumë puna fatshkurtra, rëndësishme është në CV-n tuaj të vendosni vetëm ato eksperienca që janë më relevante me pozicionin për cilin aplikoni. Mund të keni ndryshuar për shembull 5 herë vende pune për 5 vite. Por ndërkohë në momentin që aplikoni për një vend pune, mjafton vendosni edhe vetëm 2 eksperienca pune. Më pas sigurisht se si ka rrjedhur ngjarja, këtë mund ta diskutoni nga afër me rekrutuesin, me punëdhënësin potencial, duke i sqaruar më tej edhe arsyet pse jeni larguar nga secili vend pune, dhe sigurisht që krijohet një tjetër impakt në takimin ballë për ballë. Një tjetër pyetje që na ka ardhur nëpërmjet emailit është Deja, e cila ka pyetur çfarë eksperiencash duhet të përfshihen në CV-n e një studenti apo një studenteje. E vërtet në fakt është një shqetësim që i prek të gjithë studentët, sidomos ata që janë në prag të përfundimit të studimeve edhe le të themi ballafaqimet me tregun e punës. Nga njëra anë tregu i punës kërkon eksperiencë, por nga ana tjetër për të fituar këtë eksperiencë duhet një punë, kështu që le të themi ka një handicap në gjithë këtë. Ajo çfarë ju duhet të përfshini në CV-n tuaj mund të jenë projektet ku mund të jeni angazhuar, pra të tregoni sa aktiv keni qenë apo çfarë aftësish keni fituar, mund të keni bërë ndërkohë kurse profesionale, mund të keni bërë internshipe. Pra mund të listoni çdo kualifikim apo çdo aktivitet i cili ju shton vlerë ju si kandidat. Sigurisht CV-ja juaj nuk duhet të jetë shumë e gjatë, meqense ju jeni student, nuk është se keni akumuluar shumë eksperiencë pune, mund të mjaftoheni vetëm me një faqe. Pastaj sigurisht në takimin ballë për ballë duhet të shisni veten më së miri dhe duhet të tregoni që ju ja vleni për të punësuar. Ndërkohë, të tjera pyetje që na kanë ardhur, ndërkohë vijoni të na shkruani sepse do të jemi edhe për pak minuta. Në shkruan Kledi lidhur me formatin, nëse formati i duhet jetë Europass apo jo. Në fakt ka kaluar koha kur të gjithë kërkonin atë formatin Europass. Sot nuk ka rëndësi se çfarë formati përdorni për CV-n tuaj, edhe Europass është i pranueshëm, apo të formatet të tjera që mund të gjeni online. Rëndësishme është që CV-ja juaj të jetë e mirë strukturuar. Pra të jetë një CV e pastër, e lehtë për të lexuar, në një rend kronologjik ashtu siç e shpjeguam, dhe sigurisht të ketë themi çdo gjë të vërtetë brenda. Kështu që formati nuk është i rëndësishëm për sa kohë që është i bukur për syrin, por edhe i lehtë për tu lexuar nga ana e punëdhënësit me të gjithë elementet më kryesorë që i interesojnë një rekrutuesi apo një specialist të grimeve njerëzore. Ndërkohë, Valmiri na shkruan si duhet hartuar CV-ja për studime jashtë vendit. Okej, të gjitha këshillat që ne dhamë deri më tani, kryesisht i shërbejnë tregut të punës. Dhe ajo çfarë duhet pasur parasysh dhe shumë e rëndësishme për ty Valmir, duhet të di që ka le të themi një farë diferencë në CV-t për të dërguar në një kompani apo për CV-t për të dërguar për studime jashtë vendit. Pse e them këtë? Sepse normalisht universiteti ku ti synon të aplikosh apo disa universitete ku ti synon të aplikosh kanë le të themi kërkesat e veta. Për çdo dokumentacion ata kanë kërkesa specifike. Kështu që po ashtu edhe për CV-n, në rastet që ata e specifikojnë, ata japin një format të gatshëm. Ndërkohë në raste të tjera, kur nuk ke një format të gatshëm, sigurisht për sa kohë që ti po shkon për studime, e rëndësishme është që ajo çfarë ti përfshin në CV-n tënde lidhet me akademinë, lidhet me arritjet e tua akademike, me aftësitë e tua si student, dhe pse ti i vlen ti universiteti. Pra gjithçka do lidhet me arritjet e tua në shkollë, me arritjet e tua në jetën akademike nëse ke eksperiencë, apo me të gjitha trajnimet, me të gjitha angazhimet, workshopet, le të themi seminare që ti ke ndjekur, çdo gjë që ti ke ndjekur apo ke në portofolin tënd si një student potencial për këtë universitet. Disa këshilla të fundit.
Duhet jeni vetvetja, që do të thotë që duhet jeni të sinqertë dhe të vërtetë në të gjitha gjërat që thoni, pasi çdo gjë që ju shkruani në CV, do ta mbështesni më pas në takimin direkt. Mos dërgoni të njëjtën CV për punëdhënës dhe pozicione të ndryshme. Sigur se ju a thamë më parë, duhet të përgatisni le të themi disa variante CV-sh në varësi të pozicioneve të punës në cilat aplikoni. Sigurisht çdo njoftim pune ka specifikat, ka kërkesat e veta, dhe CV-ja juaj duhet të përputhet më së miri këtyre kërkesave në mënyrë që le të themi ju të arrini në këtë takim direkt. Pra, që CV-ja juaj të shërbesi një pasaportë dhe të arrini të kryeni këtë takim me rekrutuesin. Duhet të përditësoni CV-n tuaj. Sigurisht nëse jeni në kërkim të një pune, kjo është nëse e ditur që CV-ja juaj është të përditësuar. Por edhe nëse jeni në një pozicion pune, mbajeni gati një CV të përditësuar. Gjithmonë duhet ta keni të gatshme për çdo mundësi që mund t'ju ofrohet. Mos listoni gjatë detyrat që keni bërë. Pra tregoni sa më koncis në detyrat dhe në përgjegjësitë që keni mbajtur në një vend pune. Duhet të listoni arritjet tuaja, pra disa arritje për cilat ju jeni më krenar lidhur me ato çfarë keni në portofolin tuaj, keni arritur deri më tani në profesionin tuaj, sigurisht që duhet t'i specifikoni edhe madje me shumë krenari edhe t'i mbroni në takimin direkt. Kujdes me gabimet gjuhësore. Shpesh herë na ndodh që shohim CV me gabime gjuhësore, duhet jeni shumë të kujdesshëm sepse një CV me gabime gjuhësore do thotë që ju nuk keni marrë kohën e duhur, nuk i keni kushtuar vëmendjen e duhur hartimit të CV-t, që do thotë që nuk keni qenë shumë serioz në gjithë këtë. Pra, duhet jeni sa më të saktë në çdo gjë që shkruani, pa gabime, për të dëshmuar kështu seriozitetin dhe nivelin e profesionalizmit tuaj. Kontaktet që vendosin në CV duhet jenë kontakte të sakta. Pra, kontrolloni edhe një herë nëse numri që keni vendosur është i saktë. Kujdes mos mungojë asnjë numër nga numri juaj i telefonit, adresa e emailit që të jetë një adresë të cilin ju e aksesoni, jo një adresë e cila mund të jetë bllokuar, sepse mund të kontaktoheni nëpërmjet emailit dhe kështu nëse ju nuk keni akses në emailin tuaj, humbisni mundësinë për të pasur të takim të shumë dëshiruar me kompaninë apo me punëdhënësin tuaj potencial. Dhe vizualisht e bukur, pra përdorni një format i cili është lehtësisht i kapshëm për syrin e rekrutuesit, një format i cili le themi do të jetë i pastër, i qartë edhe i lehtë për të lexuar. Keni parasysh rekrutuesit lexojnë qindra CV në ditë edhe normalisht një CV vizualisht e bukur sigurisht që bën shumë diferencë. Sigur se ju a thash, rekrutuesit skanojnë një CV për mesatarisht 6 sekonda. Kështu që janë vetëm disa gjëra kryesore që rekrutuesit shohin, tregoni sa më të kujdesshëm në këto pika kryesore që ju a thamë edhe pak më parë. Dhe me qenë se morët të gjitha këto këshilla për të hartuar një CV fituese, edhe me qenë se tashmë jam e sigurt që jeni të gatshëm për të shkruar CV-n tuaj më të mirë, të doja t'ju rikujtoja për një event javën e ardhshme në datën 1 maj, kur të gjithë të tjerët ju të gjithë të tjerë do të jeni pushim. Ne do të jemi në krye të detyrës. Do të jemi në destinacionin punë, në edicionin e dytë të saj, për të takuar edhe për të mirëpritur të gjithë ata që janë në kërkim të një vendi pune. Të gjithë ata që janë në kërkim apo edhe ndoshta të gjithë ata që janë në një vend pune, por thjesht për të njohur me mundësitë që ne ofrojmë apo për t'i hapur kështu dyert një bashkëpunimi të ardhshme. Ditën e mërkurë, datë 1 maj, duke nisur nga ora 10 deri në orën 17, ne do të jemi në Art Turbina. Të gjithë në dispozicionin tuaj, mezi presim t'ju takojmë. Ndërkohë, ju rikujtojmë që webinarët tona do vazhdojnë, në muajin e ardhshëm po ashtu do kemi të tjera sesione, kështu që ne do donim që të kishim sugjerime, sa më shumë sugjerime nga ju në mënyrë që t'ju vim në ndihmë me informacionin e duhur. Këto janë mënyrat tona të kontaktit. Për çdo lloj pyetje apo për çdo lloj gjëje tjetër që ndjeni të nevojshme të na kontaktoni,
info@eppc.al është adresa jon e e-mailit, 067 20 23 531 është numri I kontaktit. Gjithashtu vizitoni dhe website-in ton, portalin ton zyrtar eppc.al për të njohur me të gjitha pozicionet vakante që ne shpallim dhe na ndiqni në rrjetet tona sociale. Jam e sigurt që të gjithë përdorni pafund gjatë një dite Facebook, LinkedIn dhe Instagram, kështu që na ndiqni EPPC Albania and Kosova. Duke ju falenderuar shumë që ishit pjesë e këtij webinari, e këtij sesioni të parë. Ne do të ridëgjohemi dhe rishihemi në të tjera sesione webinar. Urojmë që të kaloni një pasditë të këndshme edhe bëni gati një cili fituese se ju duhet. Gjithë të mirat.